Nderuar shikues, jemi rikthyer në studio. Tani radhën e ka këndi intervistës ose rubrika me të ftuarën. Sot do diskutojmë për biografinë dhe veprimtarinë e albanologës Besarta Ramadani. Përshëndetje Besarta, mirë se na erdhe. Përshëndetje Ariana, mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën. Është privilegj të jesh këtu, ku do flasim për gjithë veprimtarinë tënde. Në fakt, ne kemi pak si tradicionale në emisionet tona, fillimisht flasim për biografinë e të ftuarit, ose të ftuarës në këtë rast. Do të thonë, mund të na bësh një letër njoftim të shkurtër në lidhje me biografinë tënde. Po, patjetër, siç e thatë ju, pra quhem Besarta Ramadani, vjen nga fshati Përshevc. Mund të flas për shkollimin, pra shkollimin fillor e kam bërë në vendlindje, ndërsa të mesmin në gjimnazin e Tetovës, për të vazhduar më pas në drejtimin gjuhë dhe letërsi shqipe në Universitetin e Europës Juglindore dhe në Universitetin e Shtetëror të Tetovës. Po, me që theksove Universitetin e Europës Juglindore dhe Universitetin e Tetovës, do të thënë si është bërë ndërlidhja në mes këtyre dy universiteteve, po të njëjtit drejtim? Po, tek Universiteti e Europës Juglindore është 3 vjet është drejtimi i gjuhës dhe letërsisë shqipe, dhe atje diplomova me 3 vjet dhe vendosa që të bëj transfer në Universitetin e Tetovës për të parë se që bëhet andej, të shoh se si shkon rendja dhe teka në universiteti tjetër. Edhe mund të flasish pak për përshtypjet që i ke pasur, apo krahasimet, themi, komparacionet në mes këtyre dy universiteteve, njëri shtetëror dhe tjetri privat? Po nuk ka ndonjë dallim, të them të drejtën, nuk mund të ndajmë anët pozitive apo negative. Të dyja i kanë atë të mirat, mund të themi. Të dyja kam kaluar mirë, mjafton që të kesh vullnet, dhe nëse është dëshira për të mësuar, për krijime, për shkencë, normalisht që do të kalosh mirë. Mund të theksoj tek ligjërata e parë që e kam mbajtur në UTM, që e kam më të freskët, është më afër. Mendoja se ndoshta do ketë dallime mes dy universiteteve, por jo dole e kundërta. Mbaj mend ligjëratën e parë, kishim me profesoreshën, dhe nuk e di si kaloja aq shpejt. Profesoresha isha aq e përgatitur për lëndën e saj, saqë kjo njëkohësisht edhe më bëri të ndjehem mirë, më dha shpresë se këtu do jem mirë, por edhe gjithashtu frikë. Dhe thoya se si do i kënaq këta profesor kaq të mirë. Është gjithmonë ajo dilema një studenti, por edhe tek Universiteti i Europës Juglindore, me që është universitet privat, gjithmonë nga çdo derë të hysh i ke hapur, gjithmonë të buzëqeshur ishin dhe studenti kishte një prioritet, pra kishte shumë vlera dhe vlerësoi për çdo gjë. Pra mund të them se tek të dyja kam parë edhe anët pozitive të tyre. Po, dhe raportet i ke ndërtuar me profesorët në të dy universitetet në mënyrë të... Po, në mënyrë shumë të mirë, po. Cila është arsyeja që vendose të studiosh gjuhën shqipe apo albanologji? Unë kam pasur shumë të lehtë të vendos, me që prej në shkollë të mesme kur fillojmë të vendosim se çfarë do të studiojmë, i kisha në mendje se do të shkoj për gjuhë dhe letërsi shqipe. Është interesant të studiohet letërsia, është interesant të studiohet gjuha dhe letërsia shqipe, për arsye se ke shumë për të studiuar, ke shumë për të krijuar. Gjithmonë në kërkim. Asnjëherë nuk ka një kufi të themi se do mësojmë këtë dhe këtu mbaron. Gjithmonë letërsia gjithmonë zhvillohet dhe prandaj është interesant. Dhe mund të themi se kur jemi në ligjërata, mësojmë për një periudhë letrare apo për një shkrimtar dhe shohim se kalojmë nga letërsia në histori, nga historia në gjeografi. Pra është shumë e përgjithshme dhe shëtitish. Herë ande, herë këndej. Është shumë e lidhur edhe me dek të tjera, me shkenca të tjera, me psikologji, me pedagogjinë, dhe besoj nëse do të kesh një uri më të përgjithshme dhe më interesante, është ajo që më shtiu më shumë për të studiuar gjuhën dhe letërsinë shqipe. Në qoftë se nuk gaboj, Besarta, ekziston gjuhësia dhe letërsia. Cilën do e kishe preferuar më tepër? Po të dyja shkojnë bashkë, të themi të drejtën, nuk mund të ndajmë gjuhësinë apo letërsinë. Me që ato janë bashkë, dhe çdo herë një profesoreshë e sintaksës në Universitetin e Europës Juglindore na bënte këtë pyetje, cilën e preferoni më shumë, cilën mendoni se është më e rëndësishme. Edhe ne gjithë thonin disa gjuhësia, disa letërsia, ju thonë jo, e keni gabim, sa të dyja janë bashkë, nuk mund të ndajmë njëra nga tjetra. Por është fakt që çdo student anon nga njëra anë. Prandaj edhe në studimet master i kemi të ndarë gjuhësia veç dhe letërsia veç. Dhe kemi lënë të posaçme për letërsi dhe lënë për gjuhësi. Por, të them të drejtën, unë anoj më shumë nga letërsia, e kam ashtu për zemër letërsinë. Me që përmendet letërsinë, lexoni shumë, besoj? Po, besoj që lexoj, e kam për zemër leximin. Cili do të themi është libri i fundit që keni lexuar? Libri i fundit, të marrim libri me përmbledhje poetike, e kam lexuar një përmbledhje poetike nga Xhavahir Spahiu, kam bërë një përmbledhje të poetëve kosovar,
fjalë nga zjarri Kosovë titullohet, ku kemi përfshirë Ali Podrinjen, Esat Mekulin, Azem Shkrelin, Din Mehmetin, disa nga poetët kosovar, ndërsa për roman të marrin, të fundit e kam lexuar nga Jane Austen, Abacia Northangemit, që është nga letërsia angleze, me që përveç letërsisë shqipe, dhe letërsia angleze ka një vend të veçantë tek unë. Për çfarë në fakt flitet në këtë libër, në këtë roman? Objektin pika shkurta nëse mund. Po, patjetër. Letërsia angleze, po te ky roman nga Jane Austen, që është një shkrimtare angleze, i përket periudhës romantizmit, e preferoj shumë, me që në letërsinë shqipe jemi mësuar romantizëm të shohim më shumë vetëm shkrimtar, meshkuj dhe jo femra, dhe letërsia angleze ka këtë prioritet. Këtu subjekti në këtë roman flitet për një vajzë fshati, e cila ka për zemër letërsinë, ka për zemër leximin, por që gjithmonë lexon ato romanet groteske, të cilat janë shumë fantazi dhe ajo ndonjëherë ngatronte realitetin me fantazi. Është interesante sepse mund të shohësh rolin e femrës në atë kohë në Angli, dhe me thënë flasim për kohët më të hershme, dhe shumë se ka pasur një rol shumë të veçantë, saqë edhe protagonistët kryesorë i kemi femra. Po, e kur jemi këtu të çështja e rolit të femrës në këtë romanin tënd, së fundmi e ke lexuar, por cili është mendon roli i femrës në shoqërinë tonë? Ekziston pesha dhe vlera të cilën femra duhet ta ketë në shoqërinë tonë? Domethënë opinioni juaj. Po, të themi për aktualitet, nëse flasim për aktualitet, besoj që ka ndryshuar shumë nga e kaluara. Femra tani ka një rol shumë të rëndësishëm në shoqërinë tonë, ka influencë më shumë, mundohet më shumë të bëjë për shoqërinë sipas mendimit tim. Për dallim nga e kaluara, ku gjithmonë është ajo shtypja, padrejtësia që u bëhej, nuk them se dhe tani nuk ka padrejtësi, janë ato gjëra, por që femra është lufton për veten, në krahasim me të kaluarën ku nuk ishte guxim as të luftoj. Besoj që në të ardhmen kjo do vazhdoj të ndryshoj dhe do arrijmë edhe më shumë se që jemi tani. Po, vazhdojmë të flasim edhe më tutje për letërsinë. Cili është autori juaj i preferuar dhe cili është, të themi, libri ose botimi më i preferuar? Është vështirë zgjedhësh, kur ke gjithë ato autorë dhe gjithë ato libra të lexuar dhe të preferuar, por mos të ndalem tek letërsia shqipe, me që e kam atë për zemër më shumë, të zgjedh një shkrimtar nga letërsia shqipe, kemi Petro Markon, mund të konsideroj si shkrimtarën tim të preferuar, edhe me që ka vetëm 4 libra për të rritur dhe për fëmijë ka gjithashtu botime të tjera. Është nga poet shkrimtar shumë i mirë, dhe romanin që mund ta dalloj më shumë nga të tjerët, mund të marrë Qytetin e fundit, ku kemi si subjekt pas rënjës e fashizmit, ku ushtria italiane shkon tek porta e Durrësit, ku qyteti i fundit është Durrësi, për të ikur nga Shqipëria dhe presin anije që të vinë t'i marrë, dhe njëkohësisht këtu Petro Marko bën edhe një rrëfim të dashurisë në mes italianes së bukur Ana Maria Monte dhe të Toger Lekës, që ishte një oficer shqiptar. Besoj që Petro Markon me Qytetin e fundit dhe u rekomendoj të gjithëve, ata të cilët më shumë lexojnë letërsitë e huaj, me që dinë më shumë nga letërsia e huaj dhe shumë pak gjejnë libra për të lexuar nga letërsia shqipe. Kjo është një sugjerim për të gjithë. Rekomandim, po shpresoj që t'ju pëlqejë edhe atyre që do e lexojnë. Sa libra në muaj lexojnë? Po nuk i ke numëruar. Po nuk e kam të përcaktuar. Të tregoj të drejtën, bëja një listë. Zakonisht bëja një listë, këtë libër, kaq libra do lexoj këtë muaj dhe asnjëherë nuk i përmbaja. Çdo herë gjej diçka tjetër. Por zakonisht kur jemi në pushime dimrore, me që është i ftohtë jashtë, rrim brenda, kemi më shumë kohë dhe më pak punë për të bërë. Numri i librave arrin më shumë për të lexuar, dhe është ai shtatori ku kemi fillimin e vitit shkollor dhe të gjitha ato libra që kemi lënë pa lexuar, mundohemi për një muaj ti mbarojmë. Nuk kaloj pa 2 libra në muaj pa lexuar, ajo është obligueshme, me që edhe jam studente e letërsisë, edhe në fakultet kur jemi të detyruar të lexojmë, e kemi të patjetër. Dhe na jetë shumë pa kohë për lexime që ne dëshirojmë t'i bëjmë. Jashtë literaturës Po, jashtë literaturës. Po, këto janë më shumë si të obligueshme, por që nuk do me thënë se nuk i pëlqejnë, normalisht janë shumë të bukura. Besojmë janari dhe shtatori i kalon ato 10 libra më shumë.
ndërsa muajt e tjerë nga 4-5 mundohemi të përmbahemi. Kurse gjatë verës lexon, besoj? Të tregoj të drejtën shumë pak. Ekzistojnë ato angazhime tjera familjare. Po, angazhimeve e nxehtë ndoshta na bën pak pengesë, por që lexohet, po. Më gëzon në fakti që ekzistojnë të rinj që lexojnë në këtë kohë kur teknologjia është sfidë në vete për ndikimi i madh edhe tek leximi, do të thonë të përgëzoj për leximin, cilën arrin ta bësh. Por cila është koha më e përshtatshme, themi, për të lexuar? Koha më e përshtatshme, siç e kanë të gjithë besoj, para se të fletjes, para se të bjem në gjumë, zakonisht lexojnë njerëzit për të pushuar kur bien të pushojnë, dhe atëherë mund të lexosh më shumë. Por nuk duhet të shfrytëzosh çdo moment që ke hapësirë pak për të lexuar. Kur je në fakultet, zakonisht është ai 5 minutë, 10 minutë që i pritjes së profesorit ose vonesa ndonjë retyre, është momenti më i mirë për të lexuar. Pra edhe kur të dalësh në qytet, çdo herë një libër me vete ta kesh, dhe për çdo pritje, për çdo gjë, apo gjatë transportit. Po, edhe ajo është koha shumë e përshtatshme dhe mund ta shfrytëzosh, mos bëhet bezdi, koha e shfrytëzon me lexim. Përveç leximit, më intereson pak edhe për çështjen e shkrimeve. Merresh me shkrime Besarta, kur është shkrimi i parë cilin e ke shkruar? Kur ka qenë në fakt? Po. Merremi me shkrime, mund të themi se si shkrim të parë, i marrim ato poezit që nga fëmijëria kur mësuesja na jepte kohë të lirë dhe të bëjmë ndonjë kreativitet diçka. Dikush vizatonte, dikush bënte diçka, unë merresha pas poezisë. Talentin e ka pasur që atëherë. Po, e kam pasur për qejf. Më pas, më shumë kam vazhduar me shkrime shkencore, sepse kam qenë edhe kryeredaktore e revistës në shkollë fillore, gjithashtu edhe redaktore e revistës që i kishim në Universitetin e Europës Juglindore, dhe më shumë aty kam pas të botuara shkrime shkencore, por që gjithmonë shkrimet artistike kanë qenë aty. Më shumë të fshehta, si një ditar i fshehtë, mos t'i nxjerrim të shohën të tjerët mendimet e fshehta që i kemi. Por libër keni botuar deri më tani? Libër timin të botuar nuk kam, por që kam një mbajt për albanologët e rinj tani u botua një libër ku kemi tema të ndryshme nga albanologët të ndryshëm të shqiptar, dhe aty kam të përfshirë një temë time, një temë shkencore. Po, nëse dëshiron të flasim diçka më tepër në lidhje me këtë temën shkencore? Po, patjetër. Unë kam përfshirë, kam marrë një personazh, një shkrimtar nga Shkodra, Shkodran, Arshipipën. Aty kam trajtuar çështjen e poezive të tij dhe rolin e tij që ka pasur në shoqërisë në kohën e komunizmit, sepse ka qenë një shkrimtar disident, ka qenë një shkrimtar i përndjekur, i ndaluar, dhe gjithmonë ato më tërhiqnin më shumë, dhe jeta e tij interesante që i ka bërë, gjithmonë ikje, gjithmonë aratisje, por që gjithmonë mendjen e kishte të punonte për atë dheun dhe për të mirën e tij, dhe poezitë e shkruara në gegrisht i ka shumë të bukur dhe gjithmonë më tërhiqte. Prandaj vendosa që të bëj një temë posaçërisht për Arshipipën, edhe me që ka shumë pak studime, se për shkak të gjitha shkrimtarët të cilët kanë qenë të ndaluar, më të themi, të periudhës së erës komuniste, mund ta quajmë, kanë shumë pak studime dhe nuk i njohin shumë, për shkak se i kanë ndaluar. Dhe mundohemi që nëpërmjet studimeve tona të nxjerrim në sipërfaqe, të kuptojnë studentët, nxënësit më shumë rreth tyre. Dhe mos t'i lëmë në hare, sepse kanë një rol shumë të rëndësishëm. Po, në fakt, Besarta, për të pasur një oratori kaq bukur siç e keni ju, duhet të lexuar shumë, por edhe duhet të shkruar shumë. Mund të flisni pak në lidhje me motivimin dhe inspirimin, do të thënë nga inspiroheni për të shkruar, sepse ajo ekziston, edhe muza kërkon një kohë të caktuar, të përshtatshme, një ide në vete. Po, çfarë të inspiron, domethënë? Edhe Kadarea thoshte gjithmonë, e kemi tek vepra e skilit i humbës i madh. Paragrafi i parë e nis me të gjithë na intereson se ku shkruajnë shkrimtarët, nga motivohen, çfarë studio kanë, ku shkojnë që inspirohen dhe që flasin, që shkruajnë fjalë kaq të bukura. Gjithë frymëzohen diku, dikush edhe shumë shkrimtarë kanë përdorur edhe stimulimin, të stimulojnë frymëzimin. Kemi Schillerin i cili bante në mbitëryes një mollë të kalbur dhe era e asaj mollës i kujtonte diçka dhe e frymëzonte. Kemi Balzacun i cili vishte një veshje të caktuar dhe i frymëzonte të shkruaj. Mark Twain shkruante horizontalisht, Virginia Woolf në këmbë. Pra të gjithë kanë ato momente, mënyra se si të shkruajnë, e kanë atë frymëzimin. Unë më shumë mund të themi nga natyra. Natyra është
kryesorja tek unë, që më bën të shkruaj, më shtyn të shkruaj. Por zakonisht ato shkrimet përfundojnë në shkrime të bukura, në shkrime idilike, ndërsa ato shkrime të cilat I shkruaj në vonë janë më shumë më të errta, të themi, dhe ka ndikim shumë të madh edhe ajo se si ku je dhe si frymëzohesh. Po natyra ka një vend të veçantë. Po, edhe Dostojevski ashtu siç ka thënë, më jep një dhimbje se të jap një kryevepër. Po, ashtu është. Në fakt këtu do të thoya Regjin që tani të ndjekim një fotografi tënde, domethënë që na ke siguruar ti e që ka të bëjë me një vend shumë të bukur. Po, bjeshkët e Nemuna. Po, bjeshkët e Nemuna. Po, domethënë është natyra, ajo që të ka frymzuar edhe për të shkruar. Po. Pëlqen këtë vend? Po, shumë është vend I bukur, edhe historia që mban emri bjeshkët e Nemuna, gjitha janë shumë veçanta. Dhe të jesh këtu nuk e si mos dalë një fjalë, një fjali, po një poezi, dy vargje mjafton. Vetëm një poet, një emocion të tillë mund ta kuptoj, apo një krijues. Po, do të kalojmë tani në një pjesë tjetër, më intereson pak sa je aktive nëpër promovime të ndryshme. Kam parë edhe në raste të promovimeve të librave me shoqatën ONU. Do të thënë sa je aktive në këtë drejtim? Po, kam qenë aktive që kur isha në Universitetin e Europës Juglindore, zakonisht udhëhiqja promovimet. Kam udhëhequr promovimin e librit që bëri Ilisha Qiri Tante Mali. Po ashtu edhe kur kalova në UT, bashkë me profesoreshën Zejnepe, me klubin e shkrimtarëve ONU, kemi mbajt shumë mbledhje poetike, kishim pranverën poetike, apo festivali Ballkanik që ishte, gjithashtu dhe dita botërore. Unë më shumë kam lexuar poezi të shkrimtarëve të cilët promovonin libra, dhe gjithashtu dhe të shkrimtarëve të tjerë të cilët ishin pjesëmarrës aty. Po, dhe tani do të shohim fotografinë që ka të bëjë me promovimin, me promovimet në fakt, do të janë disa. Po, këtu është tek festivali Ballkanik që u mbajt, më duket se kam lexuar poezi të Hasan Qyqallës, bëri një promovimin e librit, është një poet kosovar. Po, besoj e kemi pasur në emision poetin kosovar Hasan Qyqalla dhe ka qenë një privilegj shumë I madh. Po, do të thënë këtu është çështja e festivalit, në festivalin Ballkanik të poezisë. Do të të pyes pak përpara se të flasim për përkrahjen që ke pasur gjatë gjithë kësaj kohe, do të kishe punuar, të themi si moderatore ose gazetare, sepse ndërlidhen këto drejtime, theksuat edhe më herët që gjuha shqipe ose letërsia ose gjuhësia ndërlidhet shumë me këto profesionet e tjera. Do të thënë oratori je që lexon shumë, që shkruan shumë. Do të kishe preferuar ndonjëherë të jesh moderatore ose prezantuese ose gazetare ose themi udhëheqëse emisionesh? Po patjetër, është një punë shumë e lezetshme, dhe të përgëzoj ty se mban për mrekulli, do e bëja me gjithë qejf, është interesant. Po, do të flasim përpara se të kaloj të flasim për çështjen e përkrahjes prindërore që ke pasur deri më tani, do doja një fotografi tani të shohim si më duket udhëheqëse e këtij promovimi ndoshta. Po, këtu kam lexuar poezi. Jemi gjithashtu në festivalin Ballkanik që u mbaj tani, por që pat shumë poetë nga të gjitha anët. Nuk ishin vetëm shqiptar, pat edhe poetë të huaj, dhe ata të gjithë vinin lexonin në gjuhën e tyre dhe unë duhet t'ua ktheja në anglisht, t'ua përktheja poezitë në anglisht. Ishte pak e vështirë, pak se kishin shumë, po mirë, kaloi mirë. I pata të veshjet kombëtare. Po, nga në sy veshja kombëtare, se kishte dy atë në njëjtën fjalë. Po, profesoresha Zejnepe nga më thirrte këto të veshjet kombëtare të marrësh me vete. Identifikohesh. Me që kishe të huaj, dhe ata zakonisht duan të shohin diçka kombëtare, diçka tonën, dhe ishte shumë adekuate dhe përshtatshme t'i veshësh këto veshje dhe të tjerët të cilët nuk din mirë për historinë, për kombin, për traditat tona të pasqyrohesh në atë mënyrë. Edhe më ra në sy një herë veshja përveç ONU-mit edhe logos Universitetit të Tetovës. Edhe për këtë punë të përgëzojmë. Në fakt, sa ke pasur përkrahjen prindërore dhe familjare gjatë gjithë veprimtarisë tënde të deritanishme? Po, pa përkrahjen e tyre nuk bën asgjë dot. Por që besoj si unë, si gjithë të tjerë të rinj, gjithmonë është përkrahje prindërve. Përkrahjen e tyre kam pasur shumë dhe vazhdoj ta kem. Janë ato të parët të cilët më mbështesin, edhe sikur unë të them jo, atë më shtyn, jo do e bësh, po të më motivojnë gjithmonë. Dhe për eri kam pasur krah. Dhe ky mund të jetë një inspirim edhe për të shkruar që e theksuam. Po, patjetër, po. Besarta, për të mos të marrur më tepër kohë, cila do të ishte porosia juaj për të gjithë ata që dëshirojnë të studiojnë, të themi gjuhën shqipe, të merren pak më tepër me shkrime, të lexojnë më tepër, çfarë do i kishe porositur? Po. Pikë së pari, unë besoj që ka shumë aty jashtë, si unë që shkruajnë, që lexojnë shumë, por që nuk e hapën veten. Kanë frikë, kanë kompleks, kanë frikë. Dhe çdo herë e kanë atë mendimin e dështimit se do e bëj, do dështoj dhe mirë jo.
gabim është kjo, do patjetër të ndryshojnë, që thënë që nuk e bën hapin e parë është kot. Edhe sikur të dështosh, dhe 100 herë dështoj, 100 herë duhet ta provosh. Kryesisht provok. Po, duhet të dalën në sipërfaqe sepse kemi shumë që krijues të fshet, të cilët janë shumë të mirë, por që na duhen neve, i duhen kombit, sepse kemi pak, duhet i shtojmë ato, të kemi sa më shumë. Dhe gjithashtu për ato të cilët duan të studiojnë gjuhën dhe letërsinë shqipe, nëse e kanë për zemër, nëse e duan, e bëjnë me dëshirë, të mos hezitojnë dhe të veprojnë nëse e kanë leximin për qejf, dhe patjetër ajo është kryesore, parësore, e cila do t'i ndihmojë edhe më shumë. Kështu që të mos heshtin, të mos mbulohen për të dalin në sipërfaqe. Besarta, unë falenderoj shumë që ndave nga koha jute për të qenë pjesë në emisionin tonë, të uroj shëndet dhe shumë suksese. Faleminderit gjithashtu edhe juve dhe faleminderit që më patët këtu. Faleminderit. Ndërruar shikues, ka qenë kjo pjesa me të ftuarën, ndërsa ju vazhdoni më tutje të qëndroni me ne, do të ndjekim në vazhdim ngjarjet e pazakonta botërore.